Shkeljet e rënda të qarkullimit rrugor bëhen shpesh burim aksidentesh në rrugët e qytetit të Durrësit. Një aksident ndodhi mes ditën e së martës në rrugën Vllazërimi, në zonën e njohur si Ishkëneta. Aksidenti për fatë mirë nuk shkaktoi të lënduar, por dëme të mëdha materiale. Një mjet tip Opel mësohet se u përplas me një mjet tip furgon. Burime nga vendi i ngjarjes than për Adrianet Televizion se shkak për aksidentin dyshohet se është bërë mjeti tip Opel. Drejtuesi i mjetit Opel ka qenë duke transportuar fëmijën për në spital. Ai ka hyrë me të kuqe në semafor dhe si pasojë është përplasur me mjetin tip furgon. Uniformat blu të policisë rrugore që janë gjendur në vendin e ngjarjes bën të mundur transportimin e fëmijës në spital. Më pas nisën hetimet për të mësuar shkaqet e plota të këtij aksidenti që për fat të mirë nuk pati persona të lënduar, por vetëm dëme materiale.